Si e gjetët skenën e si e gjetët publikon shqiptar kur u kthyet pas 18 vitesh? Çfarë kishte ndryshuar? Asgjë ata. Ishte e magjishme, unë jam paralizu, si nuk jam rëzun skenë kur kam dalë. Më kanë hellë zogjë. Ka kanë gjaja maj bukur që maj me njëtën time. Keni qenë shumë emocionuar, besoj. Jashtë masët. Veç kam ngel empime, nga dërtur.